Me rastin e ditës së tokës në Karbunar u zhvillua një aktivitet i organizuar nga Bashkia e Lushnjës kundër thurrën Tradita, Kultura dhe promovimi i produkteve vendase. Pjesë e këtij aktiviteti ishte një panajir me prodhime të zonës, gatime tradicionale dhe elemente të kulinarisë vendase, duke tërhequr vëmendjen e dhjetra qytetarëve që morën pjesë gjatë këtij aktiviteti. Atmosfera u gjallërua edhe nga koncerti me këngë dhe valle tradicionale, si dhe kërcime aerobike të realizuar nga fëmijët e qendrës kulturore të fëmijëve. Në aktivitet ishin të pranishme edhe dy nënkryetarët e bashkisë, Maldrita Bardho dhe Edlira Mezini. Kjo e fundit u shpreh se ky aktivitet tashmë është kthyer në traditë dhe u shërben fermerëve dhe bizneseve të zonës për të promovuar prodhimet e tyre. Kjo është një nismë ndërmarrë para disa vitesh ku çdo njësi administrative do të kishte festën e saj. Kjo ishte iniciativë e bashkisë. Normalisht promovohen vlerat, kultura, arti, kulinaria dhe gjithçka tjetër në secilën njësi dhe sot në njësinë numër 5 Lagja e Karbunar promovojmë vlerat, kulturën, traditën, njerëzit e punës, të punës së ndershme dhe të djersës së ndershme. Secili biznes që merr pjesë në panajir normalisht promovon veten, por edhe ne ndikojmë në promovimin e tyre, duke i përshfaqur ose duke i krijuar një stend të tyre patjetër. Kështu që është mirë edhe për biznesin, edhe për bashkinë dhe për gjithë qytetarët. Quhet për prodhimtarinë e produkteve bujqësore, sidomos në sera. Të gjitha produktet bujqësore, speca, domate, kastraveca dhe gjithçka tjetër, po kështu edhe për vreshtari, për ullirin, kulturën e ullirit dhe po kështu edhe për gatimet e zonës tradicionale të saj. Ky aktivitet jo vetëm që feston ditën e tokës, por edhe forcon lidhjen mes komunitetit dhe vlerave të